Dy vëllezër shqiptar, persona me precedent penal në Greqi, janë arrestuar si autor të dyshuar të shpërthimit me eksploziv në diskotekën e Athinës, mbrëmjen e 7 tetorit 2025. Në prangat e policisë greke ranë Blerim Buçi, 41 vjeç, dhe Besmir Buçi, 32 vjeç, të dy nga Tirana. Veç akuzës për shpërthim me eksploziv, ndaj tyre ishte aktiv një urdhër arresti për shkelje të kushteve kufizuese të qëndrimit, grabitje, si dhe shkelje të ligjeve mbi armët. Në mënyrë më të detajuar, u zbulua se pasi parkoi një automjet pranë diskotekës, 32 vjeçari Besmiri ju afroa objektit në këmbë dhe më pas vendosi dhe aktivizoi pajisjen shpërthyese të improvizuar. Më pas, ai hipi përsëri në automjet ku 41 vjeçari Blerimi po e priste dhe u larguan së bashku. Gjatë kontrolleve u gjetën të kryera dhe u sekuestruan një thik palosëse, 8 telefona celular, një pajisje telekomandimi me ekran, 2 fletore me shënime, veshje të përdorura gjatë shpërthimit, si dhe automjeti më sipërm si mjet për kryerjen e këtij akti. Për bombën më punësoi një çift që kishte sape të vjetra, si më than, me pronarin e dyqanit, dhe më dhan 5.000 euro që të shkoja ta vendosja. Këto ishin fjalët e vetme të nga njëri prej autorëve. Sipas hetimit të policisë, bomba ishte një mesazh paralajmërues. Autorët kërkuan para për ofrimin e mbrojtjes së paligjshme, por refuzimi kategorik i pronarit për t'u njështruar shantazhit çoi në hakmarrje. Gjatë operacionit, 41 vjeçari u gjet në një zonë të pazbuluar në natyrë, ku përpoq të fshihej. Kur policia ju afrua dhe u përpoq të ndalonte, ai rezistoi dhe u konfrontua fizikisht me efektet.